Shefi i policisë së burgut të fushkryes, Martin Joni, është arrestuar në Itali me akuzën e trafikut të drogës gjatë një operacioni të policisë italiane. Operacioni i policisë së shtetit fqinj është kryer më datë 28 shkurt, por ai u bë publik vetëm në 1 mars. 52-vjeçari Martin Joni nga Shkodra u kap në qytetin e Pratos me një sasi prej 14 kg lëndë narkotike llojit marijuan, por vetëm tani u mësuar që në momentin e arrestimit ai ishte shefi i policisë së burgut të fushkryes. Joni ka qenë duke udhëtuar me një makinë BMW X5 së bashku me dy persona të tjerë në momentin kur është ndaluar nga policia italiane. Lënda narkotike e cila ishte fshehur brenda një bombole gazi, sipas policisë italiane, kishte mbërritur nga Shqipëria dhe kishte një vlerë tregu prej 100.000 eurosh. Krahas Gjonit në pranga kanë përfunduar edhe drejtuesi i makinës, Jovalin Gjoka, 51 vjeç, dhe Florian Palaj, 25 vjeç, i cili kishte mbërritur në Itali prej pak ditësh. Martin Gjoni ka mbajtur postet e larta në institucionet e vuajtjes së dënimit në vend. Mësohet se pas arrestimit në Itali, ai është shkarkuar menjëherë nga detyra.